aftësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, do duhet të rrumbullakohe i brenda vitit. Rundi pari votimit për presidentin e ri të Shqipërisë ka dështuar. Kuvendi u mblodh sot në seancë të posaçme parlamentare, por asnjë nga palët nuk ka dorëzuar asnjë kandidat për të votuar. Sikurse e kishte deklaruar më parë, shumica parlamentare nuk dërgoi asnjë emër për votim, duke i hapur rrugë opozitës, por nga ana tjetër ata nuk gjetën pajtueshmëri për të propozuar kandidat. Edhe pse nuk ishte asnjë kandidat për të votuar, raundi i parë i votimit konsiderohet i konsumuar, ndërsa nesër pritet të mblidhet konferenca e kryetarëve për të caktuar datën për zhvillimin e raundit të dytë të votimit. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se pozita do të presë deri në raundin e tretë për zgjedhjen e presidentit të ri, por në rast se nuk do të gjendet konsensusi me opozitën, atëherë ata do të ushtrojnë të drejtën për të zgjedhur vetë kreun e shtetit në raundin e katërt.